mexia një mësuse vjetër, kam një sekund, pa kam fakt emocioni që zonë si jem Marku. Fationin, e? Ke bo fotograf mirë. Zonë si jem me shpirtë, kujtoj. Godi. Atëherë, jam su në zena këshia. Jam, kam 25 vjetë që kam dalë në pension, atë, por përbes, kur vjetë kjo ditë, unë e kujtojë nostalgji dhe me malë, me nëjë, me mënë të minja se jam ene, në bankët e shkollës, në klasë, kudo, edhe po bërë me nëzënës, po jo, sa shë vërtet, ashtë një anë, rejemje që, atë, por profesioni mësusit të rinon për mu, kanë orë dhe kushtet tësh, që dikur kina pas tabelen, shkumësin, edhe vendë si alën tonë, sot ka nërë, ka një metodologi e re, që i mësusat mund përpajrojnë. Askush mos të thëhojnë se zdu me punu, du me punu, sepse puna të jep gëzim, puna të respekton. Unë shafë sot në zonësat e mi, jo vetëm zonësat e mirë që kanë kenë, që të respekton, por shafë edhe në zonësat e vështirë, se s'po i thamë të vështirë, që të respektojnë kuda që i. Pra, zëna dhe jonë, ashtë një zëna të rëmu i mrekullushëm. Atë uroj që gjithë mësusat t'ja sjellin këtë mesazh, që ta dojnë zënatin e tyre, të dorë zënatin e tyre, i dojnë përhapin dje më shumë, se sa më shumë që të përhapin, si kurse lulja, si kurse libri, që përhapet kudo dhe sjell diçka të mirë në jetën e çdo njeriu, edhe mësimi është diçka. Më tepër po kam emocione më dridh të mënu. Por jenë ato shku. Urime. Faleminderit.